Si i paraqitet situata, Roland? Janë rreth 50 mjete faktikisht, po përpunohen të venat në tokën neutrale dhe në fikën e kalimit kufitar. Kapshticës në mes ditë dhe deri në momentet në po flasim, duke ditë se vetëm disa orë kanë betur që sindikatat greke të fillojnë grevën, është të shtuar numri atyre që duan të eqakullojnë të dyja anke të tiri që për hyrja apo për dalje. Me gjitha të e në të momente që ne po flasim jave 50 mjetë në hyrje dhe dalje që po përpunojnë të dhenat, pika kufitare ka pështetjës pala shqiptare punon në 5 portele, pala greke dhe 3 portele, dheri tani janë vrejtur vetëm disa pritë që varjojnë 30 minuta dheri një orë, por që to kjo në këtë situatë do me thënë e ka shumë paqartësi, pasi ne si që kemi në tuar edhe gjatë ditë sot me ka pasur kakofoni nga ana e policisë greke në vendin e informacionin, neve disa thoshin që do të lejohen vetëm në fasha të veçantë. Ka detajet e reja në lidhje me këtë çështje? Nëse do tjetë jo, kalimi pjesëshëm apo total blokimi? Plus, deri në informacionin që ne kemi dërkuar dhe në redaksi dhe me autoritetet kufitare që unë sa të folë vetëm disa minuta të para si ne të bënim lidhjen, nesër është mbyllje totale do të anës së kapshticës nuk do të ketë pra ato fasha që policia greke thase do të vjeshin, por si që duket, ata justifikojnë me faktin se ka pasur presion nga anë e sindikatave për të mbyllur totalisht pika e kalimit kufitar. Roland Beqiraj, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.